Mbaj qëndrim me Mateon që s'më ka thonë mu, më ka thonë mu tana zezat, do të thotë që je dakord. Për Selinës që i ka thënë Juel tani cep të rrugës. A je dakord dhe ti atëherë? Qa të ka thonë, vesh një sekond, unë thash, qa të ka thonë ty, a jemi të folë unë ti dhe Rogerti, mor burrë, pse do me fut gjithmonë jo, jo, Mateon mes? Unë, unë dhe ti po flasim. Pse do gjithmonë me fut Mateon mes ti? Ti unë do me thënë... Ti do me fut gjithmonë Mateon mes, se nuk ke lojë tjetër, o miri. S'ke lojë tjetër, a je tu kuptu ti, a je tu e kuptu po flasim ne të dy, më nuk është Rogerti. Jo fare, ti ishe Rogerti. Po flasim ne të dy. Personi që ti ka bo ofendimet ma t'rana është ai personi aty Rogerti dhe ti këtu mrena e ki shokun më të mirë, a je tu kuptu? Çka i kam thënë unë ti? A je tu kuptu? Po edhe ti më çast i ke thënë asaj Selini dhe je shoqe Po si çast i kam thënë, unë s'e kam ofendu incestin, kush kush ta kush ta solli incestin? Ai ke ofendu për krevatin. Po inshallah. Ai njeri ta ka solli incestin këtu mrena, që çast janë njerëz që keni thënë njëri tjetrit. Unë Selini nuk e kam ofendu, ofendim kurrë. Kam shpifun mër. Ça i kam Në qoftë se kam shpif. Ça i kam Ça mi thënë? ba shpifjes? Ça t'i bëj unë shpifjes ti tani? Se ky ka Ça i shpif. kam thënë me qenë se tha e kam Shpifje. ofendu, ça i kam thënë unë Selini që pas kam Shpifjes, po ofendu, që ça i Po kam thënë? krevatin pra, me ti Qysh? flet me burrë të martum. Ça do mi thonë mo? Jo, jo, unë Jo, jo. mendimet, Ah, mendimet po e mirë, lojës rregull. që i kam bë këtu mrena, unë ato mendime që i kam shpreh, ato i kam, po ofendime s'i kam bë kurrë. Ça ofendimi, pra, Kurrë ça- s'i kam ça- bë kujt i ofendime thua unë ti asaj. ofendim? Kujt i thua? Kuj, qysh, kujt i them? Po, e, pra, Ofendimet kjo që t'i ka bë ty Rogerti. Ore, i ke Ofendimet thënë ma të krevatin, rënda pra, që t'i i ka ke bë thënë ato janë krevatin, ofendime. çfarë problemi ka me krevatin, Ato ajo, janë box? ofendime. Dhe ti rrin me një O, person Briken, si Rogerti o, se të Briken. konvenon me nejt me të, Në se ja ke rregull, pra, në frikën, rregull, gjitha të konvenon qia, me nejt me Mos të, je xheloze dhe për ti je lojtarin. i paftyrë, o I kuptova, i miri, o kuptova gjitha, miri. i Dhe kuptova ti po gjitha. pretendon unë me të zgjedh ty, Jo, që të çoj ha. unë dhe ty në nominim, mbaruar me puna, që ta dhe shohim 5 orë ko del publiku për dikush. për çën Ka mbaruar, finale, a si je herë po normal pretendon. ti? A di gjë çfarë po të them?